Më falni që po ju shqetësoj, zoti Perkins, por mendova se do të pëlqente ta shikoje. E mrekullueshme, gru, mbreslënse. Tani, pjesa tjetër e planit është thjesht. Unë do të fluturoj për të hënë, do të zvogloj hënën, do të grabis hënën, do shkoj të ullem në tualet, qëfar? Falni, falni, a mund të më falni vedhe për një sekund? Ju kam të thënë, ju kam të thënë, ju kam të thënë një mjerë të mos i prek një gjerët e mija. Hej, a mund të prosesi pizza? Pizza? Po ju sa pa e hëngrën të ekën. Jo tani, për Dark. Dark? Mirë, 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 si të ndodhi, vetëm ktheuni me njerë atë. A mund të marrëm me bërek? Bërek! Pasta ja u tregoj unë bërekun juve. E shumë sa ka gji. Vetë mos dini më nga jo dhe. Regu. Më falni për nërprerjen. Tani le të themi ku e jam. Te këty që ishe në tualet. Jo, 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 jo. Më vjen keq. Ishte një përpjekje e vogël sa për humor. Unë e di se sa shumë të pëlqen të qeshësh ty. Nga brënda, unë tani duhet them se... Nuk më dukesh shumë i përqëndruar, gru. Më beso, unë jam plotësisht i përqëndruar. Hej, përshëndetje! Sa i mas qënka! Qa këto, fëmi? Po qëfar po bëni? Unë jo thashtë të mos vidit! Jo, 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 jo! Rizin grimse! Zotin kru! Si që po ju të regoja? Nuk ka nevoj të vazhdosh. Më mjaftojnë për sot këto që pash. Por plani im? Është plani shkëllqyër. Më përqenë shdo gjë rreth planit tënd. Me përjashtim të një detaj. Ti. Shiko, mami. Kam vizatuar veten duke zbarkuar në hënë. Shiko, mami, ndërtova një model rakete me makaronat të gjata. Shiko, mami, ndërtova një raket të vërtet duke u bazuar në modelin me makarona. Unë s'po arrit dot të kuptoj. Leta pranojmë realitetin, gru. Je marrë me këto gjëra për shumë kohë dhe ke patur shumë pak sukses. Ne ja kemi dhënë besimin tonë, parat tona. Një krimineli më të ri. Po unë... Mori fundë, lam të mirë, gru.